I dashur Jezus, më ndihmo ta përhap parfumin tënd kudo që të shkoj. Mbushe jetën time me shpirtin e me jetën tënde. Depërtoje krejt qenien time aq shumë saqë gjithë jeta ime të mund të jetë vetëm një rrezatim i jetës sate. Shkëlqe nëpërmjet meje dhe ji në mua deri në atë pikë që çdo shpirt që unë të takoj të mund të ndjejë praninë tënde në shpirtin tim. Bëj që të tjerët ndërsa më shohin të mos shohin më mua, por vetëm Jezusin. Qëndro me mua e atëherë unë do të filloj të shkëlqej duke u bërë një dritë për të tjerët. Drita, o Jezus, do të jesh ti që shkëlqen mbi të tjerët nëpërmjet meje. Bëj që të të predikoj pa bërë predikime, jo me fjalë, por me praninë time dhe me forcën që ushtrojnë veprimet e mia, gjersa të dalë në pah plotësia e dashurisë që kam për ty. Amen.